A e keni ditur se çfarë pune punon tringa, reja e mihri e brahës? Tringa është e njohur në publik si reja e këngëtores mihri e braha. Ajo është mjaft aktive në rrjetet sociale, ku shpesh zbulon edhe gjëra nga jeta private. Së fundmi, ajo ka hapur një pyetësor për ndjekësit në Instagram, ku e kanë pyetur se çfarë punon. Punoj në Odeon, propa kamerave tashe 3 vite është përgjigjur ajo. Për ata që se din, Odeon është një emision që e moderojnë vjehrit e tringës, Naima Bozi dhe Mihrije Broha. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.